Në vizitën e parë në Tiranë, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Europian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Catherine Ashton nuk I kurseu kritikat për seancën parlamentare të SHN-s, ku votua shkarkimin nga detyra I një antarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në përfundim të takimeve, Baronesha Ashton në deklaratën e saj përshtyp, nënvizoi se votimi cënoi besimin e qytetarëve tek procesi zgjedhor, ndërsa përsëriti se Bashkimi Europian pret nga Shqipëria mbajtjen e zgjedhjeve të lira e të ndershme në 23 qershor. My visit takes place the day after. Vizita ime vjen një ditë pas debateve të nxehta në parlament për përgatitjen e zgjedhjeve. Ne I kemi ndjekur nga afër këto diskutime dhe sot unë e kam bërë të qartë pozitën time tek të gjitha palët. Për Bashkimin Europian është një rëndësie thelbësore që zgjedhjet parlamentare të jenë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Ky do të jetë një test për mirë funksionimin e institucioneve demokratike të vendit dhe progresin e Shqipërisë drejt BE-s. Dje në shprehun shqetësimin për pasojat e mundshme të votimit në parlament tek besimi I qytetarëve tek procesi zgjedhor. Është përgjegjësia e të gjithë politikanëve që të sigurojnë pavarësinë e institucioneve dhe të bëjnë të mundur që këto institucione të gëzojnë besimin e të gjithëve. Shefja e diplomacisë europiane I bëri apel klasës politike shqiptare për dialog dhe luftë ndaj korrupsionit për shënuar progres në lidhje me integrimin europian. But the progress on the path towards the European Union Progresi në rrugën drejt BE-s është në dorën tuaj. Elementet kyç për këtë progres janë dialogu konstruktiv mes të gjitha partive politike për të gjetur kompromiset. Ne kemi nevojë të shohim një historik të qëndrueshëm, veçanërisht në çështjet që kanë lidhje me krimin e organizuar dhe korrupsionin. Jashtë vëmendjes së Baroneshës nuk mbetën as tonet nacionaliste, për të cilat shefja e diplomacisë europiane kërkoi që të shmangen dhe Shqipëria të vazhdojë rolin konstruktiv në rajon. Let me also say a word. Më lejoni të them disa fjalë për rolin e Shqipërisë në rajon, rol të cilin e kemi vlerësuar gjithmonë. Por që të ruhet ky rol konstruktiv duhet çmangur përdorimi I retorikës nacionaliste. Gjatë vizitës në Tiranë, përfaqësuesja e lartë e BE-s për politikën e jashtme dhe sigurinë zhvilloi takime me presidentin e Republikës Nishani, kryeministrin Berisha dhe liderin e opozitës Rama, me të cilët diskutoi problematikën para zgjedhore, si të zhvillimet në rajon.